Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Katër zyrtarë të Telekomit të Kosovës janë arrestuar sot. Zëdhënësi i policisë Baki Gelani ka thënë se katër persona janë arrestuar mbi dyshimin për keqpërdorim të depozitës zyrtare. Tutje Gelani ka thënë se operacioni policor është realizuar në rajonin e Prishtinës, ku pas kompletimit të rastit do të jepen informacione shtesë. Kurse Lami Balaj, kryetari sindikatës së punëtorëve të Telekomit, ka kërkuar nga prokuroria që ta hetoj këtë ndërmarrje në detaje. Sipas tij janë lidhur kontratat të dëmshme që i kanë shkaktuar humbje milionshe Telekomit. Ne si sindikat përkrojmë fuqishëm një aksion të tillë, sepse është ka qenë momenti i fundit që prokuroria e shtetit të mos ndalet duke i hetuar njerëzit që kanë shkaktuar dëmet Telekomit të Kosovës. Inkurajojmë edhe prokurorinë e shtetit, krimet ekonomike, gjithashtu i falenderojmë për bashkëpunimin e mirë që i kemi pas me ta, po inkurajojmë që mos ndalen sepse në Telekomin e Kosovës ka edhe kontrata tjera të dëmshme që i kanë shkaktu me miliona euro dhe fal aty në kontratave sot ne jemi në këtë gjendje. Të ndërruar shikues, se vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me raportin 24 orësh rreth pandemisë COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK dhe laboratorit privat me metodën real-time PCR janë testuar gjithsej 3892 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, për këtë cilëve rezultojnë 752 raste pozitive. Brenda 24 orëve të fundit janë raportuar 14 rastet e vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Rastet e vdekjes janë nga komunat Prishtinë 5 raste, Gjakova 2 raste, Feriza 1 rast, Gjilani 1 rast, Mitrovica 1 rast, Peja 1 rast, Prizreni ka 1 rast, Shtime 1 rast dhe Vushtri është 1 rast. Numri total i rasteve pozitive është 89507 raste nga 422380 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2 dhe kemi 1858 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 665 pacientë, ndërsa numri përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 73983 raste, kurse numri i rasteve aktive është 13666. Prishtina vazhdon të pripër nga numri me më së shumti raste në 24 orë të fundit me 341 raste. Ndërkohë që me nga një rast janë në dy komuna, ajo e Dragashit dhe e Junikut. Edhe për komunat e tjera do të mund të ndisni apo të njoftojeni përmes faqes zyrtare të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Thirrja e vazhdueshme e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik është që të mbulojmë gojën dhe hundën me maskë, të mbajmë higjienën tonë personale dhe të respektojmë distancën fizike në mënyrë që të parandalojmë sa më shumë përhapjen edhe më të madhe të virusit SARS-CoV-2 në vendin tonë. Të nërë shikues informacioneve nga pandemia, do të kthehemi vetëm pas pak, sepse tani do të lidhemi përsëri në këtë edicion të lajmeve me kolegen Artiana Matoshi, e cila është tek selia e Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke përcjellë realisht takimin që sot kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Selomir Abdigjiku, ka pasur me deputetët e kuvendit të Kosovës. Artiana, përshëndetje, nëse më dëgjon, lutem na thuaj trejat e fundit, a ka përfunduar takimi, si ka shkuar dhe cili është epilogu i këtij takimi? Po, Djelza, takimi i kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, bashk me deputetet e kësaj partije, pra tashmë ka përfunduar dhe pas këti takimi në një konferencë për media, ka folur pra vet Abdigjiku, i cili ka shpalosur qëndrimin e LDK-s sa i përket votimit të presidentit të vendit. Abdigjiku ka thënë se votimi i kryesis, pra në mbledhjen e djeshme, qëndrim unanim i kryesis është që deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës të marrin pjesë në votim në seancën ku zgjidhet presidenti i vendit. Megjithatë, Abdigjiku nuk ka treguar nëse ndonjën nga deputetët e LDK-s, pra nga 15 deputetët
sot që ka kjo parti në kuvend, do të është pajtuar pra me këtë vendim dhe cilët janë pajtuar ose cilët nuk janë pajtuar, duke thënë se nuk dëshiron të flasë me emra të përveçëm, vetë se si pas ti ka thënë se shpreson që të gjithë deputetët të jenë një zëri pra në atë ditë kur zgjidhet president, kush do qoftë si pas Abdi Gjikut. A i ka thënë se nuk do i kërkohet deputetve të LDK-s të votojnë pro ose kundër, me por do të kërkohet që të marim pjesë në votim me qka. Zonja Vjosa Osmani është edhe më afër zgjedhjes si presidente e re e vendit. Në fakt, djelza përveç Abdi Gjikut, asnjë nga deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk ka pranuar të flasë para gazetarve. Të parët që e kanë lëshuar takimin kanë qenë zotri Agim Veliu, ish-kryeministri Abdullah Hoti dhe deputeti Driton Selmanaj, të cilët gjatë gjithë kohës janë përfolur si treshja e cila mund të kundërshtoj këtë vendim të kryesis pra të Lidhjes Demokratike të Kosovës, por që asnjë nga ta nuk ka komentuar takimin e sotshëm dhe asë votën e tyre nëse do të marim pra pjesë në votim apo jo. Pra këto janë të rejat, LDK-ja pra si pas Lumir Abdigjikut nuk do të pengoj formimin e institucioneve të vendit, sepse si pas ti nuk duhet që qytetarët të pësojnë nga inatet politike të zakonshme në vend. Atëherë djelza këto janë pra të gjitha informacionet nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Po Artjana, faleminderit për gjitha këto informacione që na i solle nga Selia e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe ajo që kuptuam është që të gjithë deputetët, pra Lidhja Demokratike e Kosovës ka vendosur që deputetët e saj të qëndrojnë në sallë kur bëhet edhe votimi për presidentin e vendit. I kthehemi sigurisht informacioneve nga pandemia, sepse sot ka filluar procesi i vaksinimit kundër COVID-19 për punëtorët shëndetësor, teksa janë deklaruar dhe nga klinika infektive. Drejtori i SSKUK-s Valbon Kresniq apeloi se qytetarët që ta marrin këtë vaksinë pasi është e sigurt. Këtë vaksinë e mori edhe drejtori i klinikës infektive Izet Sadiku, i cili tha se po ndihet mirë, ndërsa shtoi se sot është një ditë historike për Kosovën. Ndërsa shefja e imunizimit në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike Edita Goranci Haxhiu tha se planifikojnë që deri në fund të vitit të vaksinojnë 70% të popullsisë. Vaksinimi i stafit mjekësor po bëhet në klinikën infektive dhe në sallën 1 tetori. Sot është një ditë historike për Kosovën sa përket menaxhimit të pandemisë, për arsye se po hyjmë fazën kur edhe Kosova i bashkangjitë vendeve të tjera me marrjen e vaksinës dhe kjo është mënyra më e mirë për me fut vaksinën, pandeminë nën kontroll, por sigurisht që kemi ende kohë për me arrit kjo, prandaj edhe një herë po kërkojmë edhe ne për i bashkëngjitje me kërkesa që qytetarët të respektojnë masa, për arsye se respektimi i masave do thotë shpëtim jeteve dhe njëkohësisht krijimi i mundësive për futjen në kontroll të pandemisë COVID-19. Sot është një ditë e mbarë për Kosovën, edhe Kosova po i bashkëngjitet vendeve të tjera në luftën kundër COVID-it përmes vaksinimit të fillimit të popullsisë shëndetësore, pastaj të grupeve të tjera të qytetarëve të Kosovës. Ju e dini që deri më tash bota ka pas në përdorim vetëm metodat paranormale, ato që i kemi përmendur tash një vit më shumë dhe tani përmes vaksinimit po synohet që të jepet fonjere për gjithmonë pandemisë COVID. Megjithatë un ka një mesazh të qartë që virusi është ende prezent dhe derisa të arrihet një masë e madhe e vaksinimit të njerëzve të popullatës ne kemi nevojë ende të respektojmë masat anti-COVID. Që nga sot fillon vaksinimi me grupet e riskut. Do të thonë, fillimisht kanë u vaksinu punëtorët shëndetësor në sallën e tetori edhe në klinikën infektive ka me shku një ekip mobile, me qenë se janë në vendin ku janë pacientët e shtrirë me COVID, edhe ato persona është e pamundur me ardhë dhe me i sjell këtu, edhe është mundësu që ekipa me shku me i vaksinu punëtorët e vijës parë. Është funksionalizuar edhe moduli i imunizimit, ku edhe persona që do të vaksinohen edhe me vaksinat të kalendarit të rregullt, edhe me vaksinën e COVID-it do të regjistrohen atë sistem, automatikisht do t'i printohet kartela, edhe pastaj në kartel e kanë edhe datën e terminit të dytë kur kanë marrë dozën e dytë. Deri në mesditë janë vaksinuar 103 persona kundër COVID-19 në sallën 1 tetori. Kështu ka për të ditur menaxheri i kësaj qendre Niman Bardhi. Sipas tij, deri në fund të ditës do të vaksinohen afër 700 persona. Ndërkohë, UNICEF-i ka paralajmëruar se deri në fund të majit do të vijnë edhe 76.000 vaksina. Deri më tani aktualisht janë të vaksinuar 103 persona,
që 10 kanë qenë dje dhe 93 dhe në këtë moment që po flasim, dhe për nga numërin ne kemi listat e ndërtuara që kanë arë prej Institutit Kombëtar Shëndet Publik dhe Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare, që në varësi të numërit që i kemi të parapar aty dhe të ardhës aty, ne aq do realizojmë gjatë ditës së sotit, sepse ashtu kanë qenë të parapar. Por nuk mund të thirrëm në numër të saktë sa do të jenë, sepse çështja që në orare të punës dhe si do të mbulohen ato ngelet çështje e vetë menaxhmentit. Sipas listave tash ti shohim, shpresojmë me numrin që ne kemi paraqitur nga fillimi duhet të jenë dikun rreth 700. Kryeministri Alvin Kurti dhe ministri i Shëndetësisë Arben Vitia kanë pritur sot në takim përfaqësuesit e agjencive të Kombeve të Bashkuara që veprojnë në Kosovë. Kurti i falenderoi agjencitë për kontributin që kanë dhënë për rindërtimin dhe zhvillimin e Kosovës dhe për sigurimin e kontingjentit të parë të vaksinave anti-Covid. Kurti tha se aktualisht në Kosovë po ndodhin mesatarisht 10 vdekje në ditë, ndërsa asnjë pacient me COVID-19 nuk po e mbijeton daljen nga respiratori. Ambasada e Kosovës në Sloveni ka njoftuar për ndryshimin e kufizimeve në Sloveni për shkak të COVID-19. Në njoftimin e ambasadës thuhet se personave që udhëtojnë nga Kosova në Sloveni do t'u kërkohet të qëndrojnë në karantinë për një periudhë prej 10 ditësh. Kjo pasi testet PCR të kryera në Kosovë dhe në vendet e tjera jo anëtare të BE-s ose që nuk janë pjesë e zonës Schengen nuk pranohen. Instituti GAMP sot ka publikuar raportin për transparencën dhe kriteret e përdorura gjatë zbatimit të masave në kuadrë të programit dhe ligjit për rimëkambje ekonomike. Gjetjet e këtij raporti tregojnë se institucionet relevante për zbatimin e këtyre masave nuk kanë qenë transparente gjatë shpërndarjes së mjeteve, ku për shumë masa nuk dihen përfituesit, ndërsa në disa të tjera nuk dihet shuma e ndarë. Po ashtu, dizajnimi i kritereve për zbatim të këtyre masave ishte i tillë që në shumicën e tyre nuk ishte futur si kriter ndikimi nga pandemia për të përfituar nga ndihma financiare, thuhet në raportin e GAP-it. Raporti rekomandon që ndihimi i ndihmës së shpërndarë të jetë më i madh në mënyrë që shpërndarja e mjeteve të jetë transparente dhe të orientohet vetëm tek subjektet të cilat kanë nevojë. Të premten do të mbahet seansa e kuvendit, mirë po nuk është në rend të ditës zgjedhja presidentit. Shefja deputeteve të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila ka njoftuar se në këtë mbledhje janë formuar komisionet parlamentare. Seansa e radhës do të mbahet të premten në orën 10, ku do të propozohen emrat e kryetarëve të komisioneve dhe do të bëhet edhe votimi i tyre. Hapi parë është betimi i deputetëve të rinj. Sot kemi informacionin se KQZ ja mblidhet në raport, domethënë të reflektoj në edhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Sipas gjitha gjasave të premten, edhe pse nuk futet në rendin e ditës, do të bëhet betimi i deputetëve të rinj dhe pastaj seanca për zgjedhjen e presidentes bëhet seancë e jashtëzakonshme, e cila ftohet me nënshtrimet e deputetëve. Sot nuk ka qenë temë, për faktin se kemi pasur temë funksionimin e komisioneve parlamentare. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje në këtë legislatur do të kryesoj me Komisionin për Bugjet dhe Punë dhe Transfere, do të kryesoj me Komisionin për Legislacion, Mandate, Imunitete, do të kryesoj me Komisionin për Punë të Jashtme, gjithashtu me Komisionin për Arsim, Shkencë, Teknologji, Inovacion, Kulturini dhe Sport, Komisionin për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti e Udhëheq PDK-ja, Komisionin për Integrime Evropiane Udhëheq LDK-ja, Komisionin për të drejta dhe interesat e komuniteteve dhe këtim lista sërbe, ndërsa Komisionin për drejtat njeriut, barazi gjinore dhe personat pagjetur dhe heqë gjashtë pulsi. Dy komisione tjera që janë të përcaktuar atë opozites, janë Komisionin për mbikëqyrje financave publike që heqë LDK dhe Komisionin për mbikëqyrje në Agjensisë e Kosovës për Inteligencë dhe heqë PDK. Komisioni Qendror Zgjedhor ka miratuar rekomandimet për zëvendësimin e deputetëve të kuvendit të Kosovës nga lëvizja vetëvendosje, janë zëvendësuar 9 deputet. Nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Daut Haradinaj është zëvendësuar me Shemsedin Dreshajn, ndërsa nga Partitë e Komuniteteve, nga NDS, Emilia Rexhepi është zëvendësuar me Samara Iljaz, nga IRDK, Elbert Kresniqi është zëvendësuar me Fridan Lala dhe nga Partia Turke, Fikrim Damka është zëvendësuar me Enes Keren. Kryeministri Albin Kurti ka pranuar letër urim nga homologu i tij japonez Yoshihide Suga me rastin e zgjedhjes së tij kryeministër i Kosovës. Në letrën e urimit thuhet se Japonia i kushton shumë rëndësi marrëdhënieve me Kosovën. Kosova do të ketë mbështetje të vazhdueshme nga Japonia, përfshirë këtu ndihmën përmes grantit të parapar për adresimin e pandemisë COVID-19, ka shkruar kryeministri japonez. Ndërkohë kryeministri Kurti e ka uruar edhe kryeministrin i Luksemburgut.
Konferenca e drejtë për ecurinë e çështjes kundër Hysni Gucatit dhe Nasim Heradinajt mbahet sot në orën 15:45, ka bërë të ditur kështu gjykata speciale në Hagë. Akuza ndaj kryetarit të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Gucatit dhe nënkryetarit të saj Nasim Heradinaj u konfirmua me datën 14 dhjetor të vitit 2020. Ajo mbështetet në dyshimin e bazuar se midis 7 dhe datës 25 shtator të vitit 2020, Gucati dhe Heradinaj zbuluan pa autorizim informacion të mbrojtur prej ligjit të dhomave të specializuara, ndër të cilat të dhëna identifikuese të disa dëshmitarëve siç thuhet të mundshëm. Gucati dhe Haradina janë deklaruar të pafajshëm për akuzat. Ata janë arrestuar me datën 25 shtator të vitit 2020 në Prishtinë dhe që nga ajo kohë gjenden në qendrën e paraburgimit në Hagë. E ka dështuar sërish seanca gjyqësore ndaj të dyshuarve Uk Rugova, Qefser Baholi, Zed Beqiri dhe Florian Petani e Astrid Haraqia, të cilët akuzohen për keq përdorim me viza italiane. Seanca dështoi për shkak të mungesës së të akuzuarit Astrid Haraqia, që sipas mbrojtjes së tij, ai është i infektuar me COVID-19. Rugova dhe të tjerët akuzohen së bashkëpunim me 15 akuzuar të tjerë ndërtuan një skemë e cila kundërliçshëm u siguroi të paktën 500 personave viza italiane. Drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore Arsim Gërgjaliu thot se së shpejti do të fillojnë ngërmimet në 3 lokacione në Kosovë për gjetjen e kufomave të personave të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Tutje Gërgjaliu tregon se është i nevojshëm kontakti me prokurorinë dhe policinë për këtë institut. Për fatë mirë, ne që dy vite kemi prokurorin për kimi lukte tonën dhe policin për kimi lukte me të cilët jemi në kontakt të vazhdueshëm. Dhe normal që gjërat të cilat duhet të investigohen janë në fazën e investigimit derisa ne të qasmi një lokacioni. Por atë që kemi në planifikim, kemi një 3 lokacione në Kosovë për të cilat jemi në koordinim të hymë punës dhe të në lokacion, dhe normal që pas Kizhevakut planifikojmë të qasimi edhe Shtavalit afër Sinicës. Shpresoj që ndërko dhe të përpunohet ndë një format tjetër dhe ne nuk dhe të ndalimi deri sa të mundimi të punojmë. Të ndryruar shikues, këtu dhe dhe kemi ardhur kështu në përfundim të këtë edicionet të lajmeve. Dhe t'i lajmë me konferencën e para pak minutash realisht që ka ndodhur të kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, më njerë pasim ledhjes që kishte me deputetet e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Lejoni që t'ju adresohë me një fjallë juve, medjave, qytetarëve të Kosovës dhe mbi gjitha antarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po bëhen një muje gjysmë që nga përfundimi zgjedhjeve të fundit, e pak më shumë se 2 javë nga procesi zgjedhor në Lidhjen Demokratike të Kosovës, nga ku ka marrë detyrën e udhëheqjes së partisë më të vjetër në vend. Përgjatë këtij 2 javëshi, të shkurt për ngjeshur shumë, paralelisht në pjesën e formimit të organeve udhëheqëse të partisë, me vullnet e dijet plot, me përgjegjësi dhe detyrim të qartë, ndaj gjithë atyve që na kanë zgjedhur e organeve të partisë, janë përfshirë në procesin diskutues rreth zgjedhjes së presidentit të vendit. Në këtë proces janë përfshirë me vedije, në këtë proces janë përfshirë me qëllime të mira, në këtë proces kam dashur që LDK të ketë zërin e vetë. Në gjithë këtë kohë, kam parë e dëgjuar edhe zëra ansorë që sugjeronin se kjo punë është e LDK-së. Se gjëja fundi që LDK du të bëjë është të brengosit për zgjedhjen e presidentit. Që LDK, si kurse parti tjera opozitare, duhet të qëndroj anash e në indiferencë e përfundimisht të zgjedh obstrukcionin si mjetë vetim politik. Sepse indiferenca e obstrukcionit disin asilin një pazar më të mirë. Kam dëgjuar zëra që gjithë politikën e shojnë si logaritje hesapësh se kush dëmtohet më rëndë e kush më letë. Kush fajsohet më shumë e kush më pak, se kush tregton më mirë e kush nxjerr një copë për shtetin më natë. Këtë frymë s'mund ta pranoj. Ikja nga përgjegjësia është zgjidhja më e lehtë për secilin politikan. Por në politikë, as unë, as kolegët e mi në LDK, e as vetë LDK-ja, s'jemi për të marrë vendime të lehta. Politikë jemi për të dhënë zgjidhje
edhe kur ato duken të vështira, edhe kur ato duken të parreqme. Është kultur, është frym, tradicionale e lidhjes demokratike të Kosovës një sjellje e tillë. Me forcën politike që kemi momentalisht, me 12.6%, kam pasur dy mundësi. Një, të zgjedh obstruksionin, pra të mos marrë pjesë në seancë, bashkë me kolegët e mi, dhe kështu të pengojmë shumicën të marrë vendim, ose të jemi pjesë e zhvillimeve duke respektuar nevojën e qytetarëve për stabilitet politik, e duke respektuar më pas frymën kushtetuese, pavarësisht rezultatit që kjo frymë sjell. Kemi zgjedhur të dytën. Kemi bërë kështu sepse këtë rrugë të konstruktivitetin mbi institucione LDK e ka ndjekur për herë. Dhe këtë rrugë kam zgjedhur unë dhe kolegët e mi bashkarisht të ndjekim. Kam refuzuar kalkulimet kurzuese si mjet politik sepse të njëjtat forcojnë gjendjen e tashme të krizës dhe këtë qëllim LDK në kursin e ri nuk e ka. Kush se kupton këtë, se ka kuptuar as rrugën që po ndjekim tani. Dhe për dhënë zgjidhje, mundësi e stabilitet, deri më tani kam bajtur 3 takime diskutuese. Në takimin e parë, si pas ftesës, kam diskutuar me zonin Osmani dhe zotin Kurti. Në 2 takime të vijuese, si pas kërkesës sime, kam diskutuar vetëm me pretendentën për presidente. S'kam negociuar me zotin Kurti, sepse në thelps kemi qëfar të trektojmë në mes vete. Jemi në opozit, ata në opozit dhe këtë relacion do të mbajnë. Në takimet me zonin Osmani, kemi diskutuar në detajin bitë shështje që na preokupojnë gjithve një trajtësisht. Kemi diskutuar në bitë dialogun, kemi diskutuar në bitë shtetsin e Kosovës, kemi diskutuar për rendin tonë kushtetus dhe garancit që i njëti të ruhet me fanatizëm pavarësisht forcave e numrave politik që partit i ka në vend. Kemi diskutuar për relacionet me miqë tonë ndërkombëtar, me aleatët ushtarak, e me rrjedhën e proceseve integruese të vendit tonë. Kemi diskutuar për pavarësinë e gjyqësorit, për depolitizimin e sigurisë, për ruajtjen e shtyllave kryesore të shtetit tonë të ri. Mbi të gjitha, kemi diskutuar për pozitën apolitike, apartijake të zonës Osmani si presidente. Ndonjë se të vetë dishëm që kushtetuta Kosovës jep kornisë të përgjegjësive e detyrimeve të presidentit, detyra e tillë plotësohet e merë kuptim nga ushtrusi saj. Është njeriu që e bën presidentin, jo letra qofta, jo një letër ka që vlefshme si kushtetuta e Kosovës. Sepse shkuara na ka mësuar ndryshe. Këto biseta ua kam prezentuar në vazhdimësi organeve të partisë. Dje një të tillë ua kam prezentuar antarve të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas një diskutimi të hapur, shterës në argumente e gjithë përfshirës, gjithë bashkarisht kemi marrë vendim që Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të bëj obstruksione në zgjedhjen e presidentit të vendit. Që LDK, si gjithëherë, do të ushtrojë detyrimin e saj kushtetues e të marrë pjesë në votim për presidentin e vendit, pa parajgjikuar votimin e deputetëve të kuvendit të Kosovës. Ky pra është vendim i kryesisë i votuar me shumicë absolute të antarëve të saj. Këtë vendim o kam komunikuar sot deputetëve të LDK-s, pres që se cili deputet të respektoj vullnetin kolektiv të shumicës, që se cili deputet mos pengoj kursin e rritë LDK-s, në rritë rikëthimit ton original. Pres nga se cili deputet të silen si institucionalist dhe të ka përcen vetën dhe qëfar do hidrimi që mund të kenë. Vendimi kryesisë LDK-s dhe imi si kryetari soj, synon që Kosovës fillimisht jap një proces normal parlamentar, ku vetëm me vot dhe me as një mjet tjetër politik merret se cili vendim me interes nacional përfshirë dhe këtë për president. Vota përfaqëson vullnetin qytetar, çdo hap për të penguar këtë vullnet është vetëm kundërshti ndaj njerëzve tonë, ndaj qytetarëve të këtij vendi. Vendimi kryesisë LDK-s determinon edhe fatin ton politik të vendit për një periudhë 5-vjeçare. Në këtë fat, rol të veçantë ka vetë presidenti si autoritet unifikus, si zëj pavarur, si figura partijake. Ne presim që presidenti jashëm i vendit, kushdo që zgjedhet, të ushtrojë këto detyrime me përgjegjësi të plotë, që të jetë presidenti i gjithëve, që të jetë bashkuesi i ëndarës, që të jetë garantuesi kushtetutës e jo keqpërdorues i saj, që të jetë një mend president e jo i nënshtruar i një pushteti. Këtë gjë do ta kujdesarojmë bashkërisht të gjithë
ne aktorët politik, media e shoqëria civile. Në fond, u drejtohem edhe votuesve të LDK-s, të 110.000 qytetarëve që kujdestaruan mbështetjen për ne në orën tonë më të vështirë. Rikthimi ynë është domosdoshmëri. Njëkohësisht është i pashmangshëm, por ky rikthim kërkon durim. Kërkon vendime politike të guximshme e jo të inatit. Mbi të gjitha rikthimi ynë kërkon unitet. Këtë unitet e kërkoj sot nga selia LDK-s për të gjithë anëtarëve e mbështetësve tanë për Kosovë. Gjendja tanishme s'na mban të kënaqur asnjërin. Jemi në rekordet më të ulta historike. Të humbësh është një gjë, është pjesë në cikli normal politik, që se cilja parti politike ka lënë. Por të insistosh në humbje, dhe mjetë që së sëllën humbjen, është e pafashme. Ideja jonë politike e cotë kërë ne i shtojmë radhët tona, kërë ne afrojmë rrëdhë vetës më shumë se ne. Bylla jonë vetë vete kryon stagnim, e kjo mbylle, si që është dëshmuar dhe me tani, ka qenë me pasoja të rënda politike. Që kërëtari LDK-s, bashkë me bashkëpunëtor, nuk mund të lejoj të vazhdoj një ide e tillë. Ka marrë detyrën për ndërtuar një rrugëtim të ri, duke i bashkuar forcat tona e duke i shtuar rrallat tona me mbështetës e votues të vjetër e të rinë qytetarë të vendit. Prandaj do të jem bartës i kësaj barre dhe s'do të lejoj asgjë për asgjë të pengoj rikthimin e LDK-s në vendin e saj origjinal. Ju faleminderit. Fillimisht kisha lutë që të keni mirëkuptim dhe mos t'i personalizoni gjërat në emra individual. Kemi diskutim, do të kemi diskutime në vazhdimësi, unë pres që secili deputet i LDK-s të respektoj vendimin e kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Siç kam informuar kryesin, ashtu kam informuar edhe grupin parlamentar, me gjitha i kam informuar për vendimin e kryesis, që është organi më i lartë partijak, dhe u kam kërkuar mbështetje në këtë drejtim, dhe pres këtë mbështetje nga gjithë deputetët e LDK-s. Nuk komentoj situata hipotetike. Nuk komentoj situata hipotetike. A cili është disponimi shumicës? Shumica në tërsi kam bështetur vendimin e kryesis dhe kryesia në tërsi kam bështetur propozimin tim dhe të njerëzve në LDK. Pra, ka vendim shumicë, ka vendim të LDK-s për pjesëmarrje dhe pjesëmarrja është hapi më normal që një parti politike mund të bëjë për të mos penguar procesin e votës. Më pas vota vendos, kush ka shumicën si pas interpretimit kushtetus për të këtën e gjithë të tjilë, ajo që farë ne kemi dashur të bëjmë, është marim garanca që presidenti i arshëm tjetë president i të gjithëve jo një partije politike dhe kështu pështeti mos t'i kaloj në nënshtrim të plot një partije politike. Edhe një pyetje, ju farë më direkt. Sot presidenti do të kalen nga të mjërë të jetë të tësë. Tani mund të bëni parola që farë të dëni, por LDK-ja pavarësisht numrave e forcës që ka një gjithë din të bëjë gjithmonë tjentë konstruktive e të vendosë interesin e vendit para vetës. Ju faleminderit shumë për gjitha. Miropafshim.